E ku ka më mirë se ta nisi magazinën Bombon me lajme të mira, me lajme për gratë të cilat kanë bërë shumë, kanë dhënë kontribute të shumta në mënyrë që gratë të gëzojnë të drejtat e tyre dhe me theks të veçantë që ato të shkollohen. Ikona e luftës për arsimimin e femrës shqiptare në Kosovë dhe në Malë të Zi, zonja Anaxhije Alibegu Buçinca është shpallur qytetare deri e Ulqinit. Le të ndjekim bashkë një kronikë të shkurtër e cila na prezanton me marrjen e kësaj minjohjeje. Në një ngjarje me program të pasur artistik u shënua Dita e Ulqinit dhe njëkohësisht u dha mirënjohje për njerëz që kontribuan në forma të ndryshme në shoqëri. Duke konsideruar model i bukur dhe frymëzues për gjithë brezat, Anaxhije Alibegu Buçinca u shpall qytetare deri e Ulqinit. Ky nderim për zonjën Alibegu Buçinca u bën në një ditë të veçantë për vendlindjen e saj, në ditën e festës së komunës së Ulqinit, e cila shënon fillimin e sezonit turistik. Gruaja e cila për 65 vjet sa kontribuoi në arsim, çdo ditë ja kushtoi shkollimit të femrës shqiptare. Mirënjohjen e pranoi shoqëruar me stërmbesën e saj, Poem Blu. Ajo edhe sot vazhdon të bëjë thirrje për arsimimin e gruas, e një gjë të tillë e bëri edhe pas pranimit të mirënjohjes. Thelbi i secilës gjallë njerëzore është arsimimi. Njëherë ai lind i pastër. Shikojnë që me vazhdu me qenë i pastër, me ditë njerion, për mi ditë të gjana duhet themeli i të gjitha këtyne të mirëve njerëzore që posedon njeriu është arsimimi, e sidomos arsimimi i grus, sepse arsimimi i grus është arsimon, nuk arsimon një njeri, po arsimon pa tjetër, pikpamje sociologike, arsimon një familje. Veprimtaria e saj filloi si mësuese në Kraj për të bërë më pas shembull dhe model frymëzimi për edukatorët e mësuesit të rinj. Ajo shquhet për kontribut në forma të ndryshme duke ngritur vetdijen dhe duke mbështetur shkollimin e vajzave. Të lumtur dhe shumë krenar për këtë minjohje që është më e larta në Ulqin, ishin edhe familjarët e zonjës Buçinca. Kanë vënë vulën për sukseset në fushave të ndryshme nga kjo familje, pra kanë dalë emra jashtëzakonisht të mëdhenj dhe zonja Anaxhije vazhdon këtë traditë dhe ne i dëshirojmë dhe shumë e shumë shëndet, jetë të gjatë dhe sukseset të tjera. Unë dua të them se jam shumë me krenare dhe shumë e lumtur që më në fund u bë realitet që halla ime, zonja Anaxhije Alibegu Buçinca, të shpërblehet nga qyteti saj i vendlindjes, pikërisht në ditën e Ulqinit, si qytetare nderi e komunës Ulqinit, dua të falenderoj të gjithë ata që kanë iniciuar. Për të shpallur qytetare nderi Ulqinit, Anaxhije Alibegu Buçinca u propozua nga shoqata Ulqini dhe shoqata Anamalit dhe Krajës nga New Yorku, si dhe nga shoqata Anima nga Ulqini.